ajo që unë dua të përmend është fakti që sot në botë artistët operistik kanë fatin e madh dhe e quajnë arritjen nëse agjentët e tyre arrin që t'i prezantojnë këngëtarët përballë drejtorëve të operave, drejtorëve artistik apo agjentë ndryshëm, sepse ndryshe nga këngëtarët pop, të cilët mund të keni menaxhment të tyre, të cilën ta zgjedhin në opera, ti nuk e zgjedh dot. Ti mund të zgjedhësh menaxherin, por jo kontratën. Kontrata të zgjedh ty. Dhe të bësh bashk emra të cilët vinë në Shqipëri, qëndrojnë për gati një javë dhe vlerësojnë artistët e rinj, është pothuajse e pamundur sot në botë. Festivali ka krijuar traditën që juria është një nga pikat më të forta të këtij festivali, të jemi të sinqertë, artistët vinë sepse duan të përballen, duan të dëgjohen dhe lumë ata që vlerësohen. Unë dua të përmend këtu rastin e Karolinës, e cila ka fituar edicionin e 18, se Iva tha që natën e parë të juris juria merr shumicën e vendimeve, megjithatë kjo jo gjithmonë është e vërtetë, sepse Karolina për shkakun e mbaj mend që në seleksionime tre komisionet që ne kemi në Shqipëri, në Londër dhe në Amerikë ishin skeptik nëse duhet ta fusnin apo jo. Më pas ajo u fut, u seleksionua për të thënë që okay, ka një zë interesant, se duhet të thënë që konkurrentët në fazën e parë vlerësojnë nëpërmjet një videoje, nuk është ballafaqimi, dhe kur ajo ka ardhur këtu, që çka ishte ndryshe, fitoi çmimin e parë me vota unanime. Por që festivali shkon për tek saj në këtë 20 vjetor, ne do të sjellim përsëri një risi që un po zbuloj këtu për herë të parë, nëse vitin e kaluar këngët janë interpretuar me personazhet VIP, po themi këngëtarët e mirënjohur të popit, në natën gjysmën finale ndoshta do të këndohen me këngëtarët pop, këtë ne ende nuk e kemi parë sepse presin të vijë dirigjenti edhe diskutojnë, por ajo që është sigurt do të jetë dueti midis tyre. Kemi vendosur që këtë vit po me njëri tjetrin, sepse komportimi skenik me një këngëtar pop është një tjetër gjë, por komportimi midis dy vokaleve operistik është një tjetër gjë, dy tenor, dy soprano, po. Pra këtu futemi pak edhe te një tjetër, po themi, kategori apo disiplinë që është edhe interpretimi i tyre skenik, se në fund ditës në opera do të interpretojnë dhe është shumë e rëndësishme. Megjithatë, ne e presim me shumë emocione, ne kemi hapur arkivat dhe të po për realizojmë ato materiale të cilat do t'i jepen publikut dhe do t'i ofrohen, por duhet të thënë që është një festival i cili është rritur vit pas viti, edhe tashmë është bërë një detyrim për publikun shqiptar. Vështirësitë kanë qenë shumë. Detyrim nga ana juaj për publikun, pra që ta paraqisni atë para publikut. Një gjë që përmend Iva është fakti që mezi e kanë pritur, mezi e kanë pritur. Do thotë kjo që publiku shqiptar e do muzikën operistike apo ka ndikuar edhe Maria Kraja? Shikoj, është kanë vajtur paralelisht me njëri tjetrin. Ajo që Maria Kraja bën është që e sjell operën më pranë publikut. Nëse për shembull një publik jo i mësuar me sallën e operës e ka të vështirë të ndjekë një La Traviata për 4 orë, ama janë 3-4 arie që i ka shumë të njohura për veshin, që janë shumë popullore. Dhe ato janë gjithmonë, janë gjithmonë në skenën e Maria Krajës, dhe duke futur edhe disiplinën e këngës, këtë e bën që të zgjerohet ajo fasha e publikut. Kemi në Tiranë një publik që është i apasionuar pas operës edhe nuk humbet as një shfaqe, por ndërkohë Maria Kraja ka bërë dhe këtë misionin tjetër të edukimit të një publiku të ri, që nuk ka qenë aq familiar me sallën e operës, apo mund të ketë snobuar prindrit, që dhe ishtë dukur e çuditshme që të kaloj një 3-4 orësh mbrëmjeve, se operat janë shfaqe të gjata, me një pushim në mes, pra ka një impenjim, apo dhe të vajtja në opera, është më tepër është dhe si një ritual që ndryshon edhe veshja, nuk është bukur të jesh me xhinse të gjitha bashkë, dhe Maria Kraja ka bërë këtë lloj edukimi të publikut. Tashmë jemi në edicionin e 20, i pari edicioni Maria Krajës ka qenë janari në 99-s. Unë mbaj mend se sa kisha filluar punat, ko isha gazetare kulture, kishim një opera ku nuk ekzistonte as salla që është sot, as luksi që është sot, apo publiku, veshje. Kjo ishte shumë të vështirë ato tuaj. Shumë të vështirë. Për vite me radhë, fakt vetëm edicioni i parë. Por nuk njerëzit nuk bënin ndallimin e sallës së operës nga kinemaja, mund të kishte njerëz me fara, me patatina. Kështu që kanë ecur të gjithë, krah pas krahu me njëra tjetrën, duke rritur Maria Kraja.
cilësin edhe publiku duke u mësuar me këtë takim të përvitshëm. Që këto arje janë si ato gurët e unazave. Pra ti ndoshta nuk e njeh të gjithë unazën, po flasim të një vepre, po këtë e ke dëgjuar. E ke dëgjuar apo duke futur këto rrëveshje janë shumë të bukura. Duke futur këto këngët vitet e fundit, këngët si Yesterday, Summertime, këngë të tilla që janë këngët më të njohura botërore, apo vjet kishim duetet u Whitney Houstonit me Barbara Streisand, gjëra që njerëzit janë mësuar, e shijojnë si një natë të bukur, një 3 orësh jashtëzakonisht të bukur për të kaluar një datë. Edhe fatmirësisht edhe jo vetëm për ata që do të kenë bileta për në sallë, po do të jetë në ekranin Top Channel pra 28 dhe 29 mars. Dhe ajo që ka filluar nga viti i shkuar dhe këtu kalojmë vetë roli që ka Blendi, është një lloj një lloj përshtatje e publikut dhe një lloj, le të themi, edukimi i vockël me atë që kanë parë koment. Blendi në këtë rast ka rolin që bashkë me Vikena Kamenicën, e cila është dhe pjesëtare e Juris, të shpjegojnë në backstage pasi këngëtari. Ajo shpjegon, unë e pyes. Ti e pyet, po na shoqë ti të bësh më mirë, duke u rreshtuar në anën e publikut që dhe publiku të kuptoi që çfarë ka sjell kjo soprano apo ky tenor, kush është e veçantë apo kush janë gabime. Është bërë më e prekshme për publikun, ishte një nevojë dhe ne e morëm vendim absolut. Në fakt në fillim kur e kemi diskutuar edhe me zanën e cila është presidenti e festivalit edhe themeluesja e ti, ishte pak skeptike në fillim, por neve e kishim provuar kur zonja Çela ka drejtuar Teatrin e Operës të provonim këtë sfidën e pop stars të opera stars, që në botë në fakt nuk është e panjohur, është shumë e njohur dhe po të shohim koncertet më të klikuar edhe që vazhdojnë të dëgjojnë edhe sot është crossovers që miqtë e famshëm të Pavarotit që mblidheshin çdo vit me të edhe interpretonin këngë. Un uroj që në vitet e ardhshme po është një punë shumë e madhe dhe ne në Shqipëri duhet të punojmë shumë me orkestrues, me dirigjent dhe me të tjerë njerëz që këngët e artistëve të këndohen me këngëtarë të operistik. Dhe këtu pastaj është prap një sit tjetër sepse jo çdo artist i popit mund të ngjitet në skenën e Maribes. Po mendoj tani për shembull për një këngë si Sarajevo, U2 dhe Pavarotti apo gjëra të tjera. Është përgjegjësi dhe është shumë e vështirë dhe unë ju falenderoj që është një tjetër sfidë sepse unë mbaj mend edhe vitin e kaluar me të tjerë këngëtar shumë të mirë absolutisht. Ishte pak kjo stepja e fillimit se si do të jetë apo nuk do të jetë, por që kur je një këngëtar i mirë fillt, kalibri them unë, se tani dukem shumë komunist me këtë shprehje, po është, ti je këngëtar kalibri sepse ti do të këndosh me një orkestër simfonike, ti do të këndosh me një dirigjent operistik i cili nuk toleron nëse ti thua stop ta bëj edhe një herë se kjo no, do të thënë, është një përballje gjithsesi, është një disiplinë tjetër që i vlen. Edhe gjithsesi edhe ju e përmendët edhe ne vetë kemi parë që talentet që konkurrojnë aty janë kanë zëra fantastik, pavarësisht se janë në një moshë le të themi relativisht të re, kështu që është përgjegjësi e madhe që dhe të përballesh me ata. Është totalisht një zhanër tjetër, një ajër tjetër. Jo se juritë viteve të tjera kanë qenë më pak të rëndësishme, festivali Marie Kraja vlerësohet dhe mbahet për të që ka sjell në Shqipëri të gjithë personalitetet operistike të botës që janë në menaxhim, në drejtim, nuk flas këtu për artist, të gjithë drejtorët të botës. Domethënë nuk ka mbetur më drejtor pa ardhur në Shqipëri. Këtë vit unë dua t'i përmend sepse janë shumë të rëndësishëm, kemi tre drejtorë të tre teatrove kryesorë të Gjermanisë, të cilët do të jenë në juri, është Ariozi, Placido Domingo vazhdon të jetë në menaxhimin e tij, dhe vjen drejtoresha e Arona di Veronës. Arena e Veronës është sot për sot, po themi, një nga institucionet më të mëdha operistike në botë, Cecilia Gazdia, e cila do të jetë këtu. E duke plotësuar pastaj me këtë vit kemi në juri edhe gazetar shumë të njohur, të cilët shkruajnë revistat më prestigjioze londineze dhe amerikane. Patjetër do të jetë zonja Çela, por edhe Vikena, e cila është bërë pjesë integrale tashmë e jona, edhe do të jetë pjesë e jurisë. Mirë ata që do të përballen me këtë juri, por lum nga ana tjetër, sepse kontratat janë aty edhe më një herë ti e ke parë edhe vitin e kaluar që ndërkohë që neve bënim fotot e mbylljes festivalit, anëtarët e jurisë bridhin të kapnin konkurrentët për kontratën. Kështu që kjo është më e rëndësishme. Një mundësi shumë e mirë.